studio edhe këtë herë me qejf akoma më të madh. Pse? Sepse do të na vinë një mik shumë i mirë. Të paktën imi, Albani nuk e di si ka marrëdhënie. Jo, kemi marrëdhënie shumë të mira në distancë, jemi takuar, mund të kemi rastisur disa herë, nuk na ka bashkuar ndonjëherë studioja. Unë jam gjithmonë i hapur për miq të rinj, ndaj është djali i cili me sa kam parun bën gjithmonë miq të rinj dhe është shumë pozitiv. Kështu që të hapur jemi për miqësira, pse jo? Mos ta zgjasim, më ftojmë në studio. Çuni. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Apo s'u futhuni po të doni si u ka marrë malli? Po shumë ke zgjuar sot. Po futhuni më. Edhe gjatë 3 kilometrave. Për raste speciale bëhemi të mirë. Po të futhe. Shumë mirë. Që të mëngjes me kaq ajër. Që ta dish jam vetëm me 2 orë gjum, po s'ka problem. Oh, të falenderoj shumë që na u bashkove në shtëpi. Beqë jemi 2 orë gjum, pastaj ne do ta kompensojmë me ushqim. Usan. Kemi pak kek, kemi pak kek. Ti nga këto halet edhe. Nuk e kemi shumë mira marrë një shumë. Është mbëlqësir, është i kripur, është në patëllxhan. Ah, okay. Është fiks për mëngjes. Dakor, super. Është shumë mirë, fiks për mëngjes. Fiks për mëngjes. Ardit, faleminderit që je sot në program. Faleminderit ju. Kaqsi. Faleminderit ty se e di që ke një skedul me të vërtet shumë të ngjeshur dhe të çmendur, sidomos këto ditët e fundit. Ditët e fundit është me vërtet shumë e çmendur për shkak të shumë impenjimeve që kam edhe në Amerikë, kështu që jam kështu. Të shohim tërkohës në lëvizje. Çfarë bën Mordi? Por e ke bërë shtëpinë hotel, më duket. Do urrejm. Me thënë të drejtën, atë ishte shumë interesant se po kaloja herën e fundit në aeroport dhe më thot policia se çfarë bën Mordi? Tha çfarë bën? Vetëm të shoh tash që mbi pasaportën çdo 3 ditë apo. Po që realisht ka qenë një agjend shumë e ngarkuar me shumë plane dhe projekte të reja që nuk i kam zbuluar gjitha, do zbulohen avash avash. Po edhe këtu në një që do na e thuash. Por që ditët e fundit kanë qenë shumë të çmendura, kjo për arsyet angazhimeve të mia në studio për shkak të shumë këngëve të reja dhe projekti tim më të rëndësishëm të momentit që është festivali i këngës. Do të thonë e konfirmon që do marrësh pjesë. E konfirmoj patjetër, e konfirmoj. Kënga është në mbyllje sot, nesër dorëzohen këngët, kështu që nesër është afati fundit. Nesër është afati fundit, po. Nuk është se do i dorëzosh shumë mik. Jo, s'kam. Nuk kemi shumë miq ande. Që ta dini se si funksionon aty është me numër, domethënë nuk është me emër fare, ka një proces me sa di un që nuk dihet kush është produksioni. E dëgjojnë, nuk ka emra, pastaj. Shikoj, mjafton ta dëgjojnë. Ashtu, kaq, po kaq duhet në fund të fundit. Po Ardit, pse ke qejf të marrësh pjesë në festivalin? Meqë ta nisim me këtë, pastaj ta çojmë në festivalin. Me të drejtën, un kam bër, un kam nisur në 2012 në Top Fest, pastaj 2013 në Top Fest. Kam bër pastaj 13 në këngë magjike dhe kam bër 6 këngë magjike, kam fituar çmime, kam nuk e di sa 20 e ca nominime në festivale. Mendoj që një artist e tregon vetën sa i tillë është duke marrë pjesë festivale. Klipe në kohët e sot me TikTok, të gjitha me radhë, këngë hite, janë shumë thjeshta për të bërë, sepse praktikisht ti ja del që të bësh viral në TikTok edhe kënga gjash bër hit. Çka ndodhur me këngën tënde të fundit? Çka ndodhur me këngën time të fundit, siç ka ndodhur me shumë këngë të tjera, kështu që është më së normali dhe shumë e drejtë për sa kohë e kemi si hapësirë këtë lloj platforme, mund ta përdorim, pse jo. Por që mendoj që gjithsesi ajo sfida më e madhe është skena. Jo vetëm festivali, por çdo lloj emisioni, qoftë edhe dancing, qoftë gjëra të tjera, janë realisht ato sfida që ty tregojnë sa artisti je brenda vetes dhe sa punon për t'ia dalë dhe për t'u afirmuar. Kështu që festivalet janë le të themi mjeti që afirmojnë një artist. Dhe nuk kam bërë asnjëherë festival këngë, është hera e parë. Është një ëndër 20 vjeçare dhe sot e kuptova që kam 20 vite që ndërroj realisht. Në 2004-ën dëshira ime për të kënduar ka nisur kur kam parë Eurovisionin për herë të parë. Kështu që shpresojmë shumë që ti konkurrencë të madhe këtë vit, se më duket do marrë pjesë dhe Luizi. Nuk besoj që mund të komentoj. Por me sa kam unë info, nuk më rezulton kështu. Po gjithsesi edhe në qoftë se e mirë presa, është vetëm që konkurenca është shumë e mirë kur ka të bëjë me emra dhe këngëtarë si Luizi që kanë kohë që marrin pjesë festival, kështu që pse jo. Okej. Në rregull. Jo, jam do ngacmoj. Ngacmoj pak. Kthehemi pak tek pjesa e përditshmërisë tënde. E shtëpisë, ne jemi në shtëpinë tonë. Po ti në shtëpinë tënde, si ja, jeti qumë për shtëpi Mardit. Se duke të të parë, kështë më amërë mëndë e shtëpi. Unë duke të ka shtëpi në hotel, nga gjithë të impenjime. Punë, mund të pyetja është sa rri në shtëpi. Kjo është pak më rëndësishme. Dhe së fund, kam qenë shumë më përpara gatuaja, se unë gatuaj shumë mirë. Kështu që më përpara gatuaja bëja. Po, po s'kemë provuar gjë. Kemi shumë vite, shumë kohë që duam. Do ta provosh së shpejti. Por që së fundi nuk para arrij shumë në shtëpi, edhe e kam shumë të vështirë realisht të merrem dhe gjëja vetme që unë bëj është
Hesh rrobat, i hedh aty në dhomë dhe të nesërmen ose mbas një javë gjej që kam të gjithë rrobat e javës i kam aty, marr i çoj te mami i them i laj pak se koha është realisht shumë e ngarkuar për momentin. Më përpara le të themi bëja ndonjë gjë, laja ndonjë pjatë kur ishte kështu po. Tani. Po tani s'bën asgjë. Tani as që bëhet fjalë me pjata plastike. Po ta bam. Jo, ma. Jo. Zona e preferuar e jotja në shtëpi, cila është? Krevati? Është banjoja. Vini dhe aty. Definitivisht është toalet. Shkoj në toalet me celular, jeni po, shkoj me celular. Që rrin në 7 orë jo, dhe nuk dalin. Jo, shkoj me celular, unë shkoj me iPad. Shkoj me celular dhe për shkak iPad po bëj praktikisht ndonjë punë në telefon ndërkohë jam duke bërë scroll ose po bëj mesazhe. Dhe kam edhe një telefoni brenda në banjë. Jo. Karo shtyr, po jo në banjë. Dhe kam edhe kufjet nikosisht, kështu që nuk dëgjoj nëse dikush i bie derës, po thjesht sinjali është e fikin dritën ndezin dritën. Shpresoj shumë që të kesh shtëpi me dy tualete. Vadi besa ime para ca ditësh, nga shumë von rri shumë në banjë për shkak të kësaj arsye. Jo vetëm ja? Të gjithë burrat kanë. Edhe besa ime që ja bën ti vinte derës, se vetëm 5 vjeç ja bën te. Do ta bëj banjën me lek. Po ti që teta. Po me lek, jo, mjafton thjesht mos lini celular dhe iPad brenda, nëse ju apret këto. Të e, ja, për shumë, do dalim për 5 minuta. Të gjene e tualetit pa celulare kam provu në Big Brother dhe ishte shumë interesant sepse ti ishe gjajt duruar të dilje shumë shpejt se qa do të bëje. Kishe vetëm atë pultin e mikrofonit dhe ti rrije me atë e shifja. Thoj, sa të bukre e ka shkronja? Lezoj një liber të tërtë. Jo, shumë mirë, se në me këtë ras nuk të mpieshin këmbët. Se kam përshtypjen pjen këmbët, tani ashtë gjatë së rri. Po, ta shika dhe, po, ta që mos të të pjen. Tani ardit të pëlqen më shumë të gatuash, apo të gatuaj? Të gatuaj. Të gatuaj, ke gatuar në një herë për në një vajë speciale një dhe të shfarë? U shumë bam, handë. Lërë, ato se nuk i hamë. Po, noj karbonara edhe kemi bërë. Karbonara, po. Shumë mirë karbonara. Është e mirë dhe është po, po, e vështirë është të bërë. E vështirë është më të vërtet. Jo, unë bëj gjë edhe më të vështirë se ashtë, se bëj lazanja, bëj kaneloni, bëj torta, keke, gjëra, po po, i bëj edhe këto, po s'kam nerva tash. Po i kam bon, dhe në Big Brother për shumë, mbaj mënd kur bëra një kek me banane, një gjë këshu, që u hunger për 2 minuta dhe s'mra rasja s'ta provoja, donin dhe tepsit dytë madje. Kur kam ko, po, po. Recita jo të e preferuar? Ndoshta dhe nga mami. Të të kripurat, apo të... Nga mami... Patëllxhana me gjizë që i kërkoj gjithmonë, pjekur në furrë, edhe pasticho, është një ndër... Sot ne flisnim për patëllxhan dhe ishte një recetë nga Shkodra që na e bëri zonja Linda, patëllxhan të skuqur në tigan. Okay. Po besoj duhet jetë pak. Po jo më po prit se shkoj e marrun. Po pse? Po ti do fryhesh sot ose ska? Edhe pasticho. Se do t'ja servirim, edhe pasticho që bën mami. Okej, po receta jote e preferuar, duke qenë se ti uston shpesh edhe pa vëmendje ke provuar restorante të vendeve të ndryshme, kuzhinë të vendeve të ndryshme, diçka që me të vërtet ka bërë shumë përshtypje? Përshtypje më bërën së fundmi kur isha në Bali, me thënë drejtën, po, pak shumë, pak shumë, pak shumë, jam shpo. Ja, mos e bujrum, nëse të shiron. Mos u zini për Instagram. Ja, të vret Julka, nuk le Julka tash asgjë, pa i bër foto. Po të mirë, domethënë. Mund të bëj një foto ty duke ngrënë. Unë nuk i përdor pirunjt në këtë rast, sepse ky ushimi nuk ka atë me pirunj, kështu që. Okej. Okay. Të bëft mirë. Të bëft mirë. Ja, shikon. Ja. Na duhet edhe një letër në fakt. Po, se përdorim këtë ansorën këtu. Po mirë. Unë do ha, gjithsesi. Po kjo është e vërtet. Po bëri shumë përshtypje në Bali. Quheshin fluffy pancakes. Edhe ishin kash të mëdha, ishin kash të mëdhaja. Dhe të betohem që kam ngrënë në një mëngjes, kam marrë 3 pjata, do më thënë haja, dhe i thëja të lutëm, më pasi dhe një ashtë mira ishë, që kjo më ka bërë për shtypin, nësa receta që ha mësë shumëti, zakonisht është karbonara. Karbonara, oke. Shikom, ka filluar këtë të premte Dancing with the Stars. Në vërtet. E, po ti e di shumë mirë, ma dje, po këtë e them për publikun. E pash isha për lajme. Ishe bërë lajme, kishe bërë namine. Gjëja e parë që duat pyës është, a, undjeve pak nostalgjik? Dhe më të kujtua ajo koha kur ti ishe konkurent? Gjithmonë për gjërat bukra ndihem nostalgjik. Jo vetëm për dancing, po qoftë dhe për bigun, qoftë dhe për gjitha eksperiencët që kam në televizionet që të lënë një lloj shije shumë të mirë. Jam shumë nostalgjik, sepse me vërtet, unë, Julka e di, unë punoj realisht shumë për projekte që marë për sipër, ose ndryshe nuk futem fare. Dhe dancing ka qenë ai projekt artistik që më ka marë mësë shumë të kohë dhe ka qenë realisht shumë i bukur artistikisht. Kështu që... Pa tjetër, se kam videot e provave, fillimet e mija, e tjera, shifja performancat, komentet, gjërat, kështu që pa tjetër që jam nostalgjik,
Dhe përgjithësi, mendoj që është rradha për një edicion të ri dhe është rradha për yjet e tjerë, kështu që. Është rradha për yjet e tjerë, megjithatë, përpara se të bëj një pyetje në lidhje me të gjithë konkurrentët e këtij viti, do doja të të pyesja, çfarë mësimi ke marrë nga dancing? Se normalisht çdo eksperiencë televizive vjen edhe me mësime, diçka që të ngel dhe mëson shumë mirë. Mësimi që e kam marrë nga jo vetëm nga dancing, po nga shumë kompeticione në Shqipëri dhe jo vetëm, se nuk do të vetëm këtu, është që talenti nuk është gjithçka. Mos u bazo gjithmonë vetëm tek talenti dhe ajo që ti të bësh. Jo, nuk është puna vetëm tek puna, është edhe për tek saj, qoftë marketingu, qoftë mënyra si shitesh, fansat, publiku, etjerë etjerë, nuk është vetëm ajo që ti të bësh. Okay. Që i them një boost shumë të mirë të gjitha këtyre të rinjve të reja. Jo, patjetër. Shiko, zakonisht tani un jam shumë i drejtë për drejtë dhe ti më njeh. Po zakonisht njerëzit thonë, "Oh, se talenti." Po, talenti e gjen rrugën gjithmonë, ashtu siç e ka gjetur me mua, pa diskutim. Po për t'ia dalë, për të fituar, në rastin konkret nuk mjaftonte vetëm talenti, kështu që ne pam natën e parë. Dhe nëse do të bëni një krahasim me natën e parë të Dancing with the Stars, personalisht të paktën mendoj që ishin dy çifte që prevaluan, pra që bën këtë dallimin në pjesën tjetër. Absolutisht Arditi ishte një nga ishte më i forti, ë? Një nga meshkujt më të fortë edicionit kaluar. Duke parë puntatën e parë, a ka një Ardit Çuni në këtë? Unë e kam shpjeguar edhe kështu në muhabet e tavolinash, por realisht nuk i vë faj sepse Arditi vinte nga pothuajse 10 vite eksperiencë festivalesh, performancash, kam punuar me koreograf të ndryshëm. Okej, nuk kam qenë kërcimtar, po kam punuar, kështu që për mua ka qenë pak më e thjeshtë edhe prandaj mendoj që është e vështirë të gjesh një ardit të dytë në sezonin e dytë të Dancing. Por që më ka bërë përshtypje më saktë njëri nga meshkujt, që mendoj që mund t'ja dalim mirë. Po gjithsesi, me modestin më të madhe e them që pak vështirë është. Pak vështirë. Ashtu po. Duke parë performancën time të parë, realisht mendoj se ka dhe është e çuditshme që unë atë performancë kam kërcyer më bukur natën e parë se natën finale, performancën pas dobël. Kam përshtypjen ka ndikuar edhe emocionet. Është dhe emocioni, po mendoj që pra fakti që edhe në finale dhe natën e parë kam qenë i njëjtë në atë kërcim ose më mirë natën e parë bie që kam qenë shumë i fortë natën e parë, kështu që çiko tani, çfarë do bëjmë? Nëse e tha edhe Julka. Tani ne kemi do nxjerrim fotot e 15 çifteve të cilat konkurrojnë këtë vit. Dhe dua si një anë. Para se të shkojmë tek aty, kishte një koment edhe për Jurin Erdi. Ah, po. Ah, dalemi një çift të Juria, pastaj ato foto një sekond. Po. Nëse do të kishte qenë Ilir Shaqiri kryetari i Juris në edicionin e kaluar, mendon se do të kishte fituar? Sepse, më fal që të ndërpres, mirë se u riktheve kampion. Titull kryetar jurie nuk i shkon çdo kujt, i ke thënë Ilir Shaqirit. Është vërtet. Është shumë e vërtet. Mendoj që të çonorit balerin shumë i mirë, koreograf shumë i mirë nuk të bën domosdoshmërisht gjykues të mirë në kompeticionet caktuara. Kështu që mendoj që Kledi kjo çalonte. Përveç respektit të madh që gëzoi sa i përket pjesës sa profesionist është, atë e ka vërtetuar një itali e tërë dhe po për aq kohë sa është profesionist edhe është shiko, mund të jesh edhe profesor, mund të jesh edhe këngëtar shumë i mirë, por nuk je një coach i mirë, nuk je një trajner i mirë. Kështu që në rastin konkret unë mendoj që tek Ledi duke qenë që çalonte edhe për shkak të gjuhës e para, por që kam parë edhe goxha luhatje, le të themi pikësh dhe vlerësimesh nga java në javë. Më saktë nuk ma dha kurrë atë që meritoja në asnjë moment deri në javën e parafundit. Nëse të ka por dalë fare i natit. Jo, nuk është s'ka dalë i natit. Me thënë të drejtën, po shifja komentin e natës finale, e kërcimit tim të freestyle-it, dhe vazhdon, le të themi, më dhëmb si gjë, që pse realisht nuk vlerësuat siç duhet një natë finale, një kërcim të cilin punova kaq gjatë, dhe një kërcim të cilin mua më ka shkruar regjizori Eurovisionit, që wow, çfarë performance, dhe përveç të tjera është shumë balerinë ndërkombëtar. Por Kledit nuk i erdhi në rastin konkret, jo vetëm Kledit, por gjithë pjesës së jurisë. Kështu që prandaj mendoj që nëse do kishte qenë Ilir Shaqiri, do ta kisha fituar dancing patjetër. Po, po, mendoj që po. Okej. Në rregull. Dhe Ilir është gjëja më e mirë për të qenë në juri. Ardhi flet pa dorashkë, me thënë drejtën. Rregull. Po, s'është kam për të mbajtur një farë marrëdhënie me askënd. Madje Kledim kishte ishur edhe nga followers. Oh, pas. Okej. Në rregull. Po pa tjetër. Qiftet tani, qiftet se duha vlerësimin tënë. Do fillem e dhe t'i vëmë qiftet një nga një, se janë edhe shumë, janë 15, dhe do të bëjmë një loj komenti. Në fakt, ne do një më t'i vlerësoni me patolçan, po nuk kemi
Kemi mjaftushëm. Jo, kemi patëllxhan, po se si na duket. T'japim nga një patëllxhan. Po jo, se nuk në. Dakor. Do të shkoj me çiftin e parë, se tani duhet i mbajmë është Arnita dhe Enzo. Jo, s'ka problem. Leti ndjekim edhe e ndjekim në regji, nuk ka problem. Çifti i parë është Arnita dhe Eni. Arnita dhe Eni. Performanca e parë. Surprizuese, un Arnita në njoh nga Arbri. Sa pik jap? Po nga sa, nga 190? Nga 190? Jo, nga 190, si që ishte dhe në 10. Ok, nga 190, mendoj 7 pik. Si natë e parë, mendoj 7 pik. Elegante, gogja interesante si performance, kështu që një start i mirë. Një start i mirë. Do të shkojmë tek çifti i dytë, Sajmiri dhe Livia, Sajmiri na kishë thyrë dhe dorë. Po, pra dhe nuk më erdi shumë keshme, që mora vesh të realisht, për atë që kishtë ndodhër, se ti e di që arë ndonë të skenë, unë vjetë rash me kokë, po Jora ka në disajrë me kokë. Êshtë interesant si personaj, për së nuk mund të them që është interesant për të kërcyër. I kënë i pari Sajmiri, nda se si kënë nga Jora? Jo, nuk i kënë i pari, jo, nuk i kënë i pari. Ka të tjerë më keshë akoma? Ka akoma, po. Mendoj, Sajmiri mund të marrë një 5 pikësh. Një 5 pikësh, okej. Pasaj do të shkojmë tek çifti tjetër që kemi Enin edhe Odetën. Eni dhe Odeta, qift interesant, më vjen mirë që Odeta ka një partner pak më interesant këtë vit edhe pak më i përkushtuar. Kishte vjet? Kishte pas Alban Niman. Alban Nimanin, oke. I cili u largua nga garda pak herët. Eni është i përkushtuar, nuk e di se sa mund tjetë ishtë dërvjet për zhanërët të tjera, dhe mund duke që në fakt më shumë bajti se sa kërceu, por që mund të themi edhe për Eni një 5 pikësh për start. Odeta pastaj nuk ka nevojë për fjalë. Okej, do të kalojmë tek një çift tjetër. Çifti i radhës? Çifti i radhës është Atalanta dhe Luigi. Po, e kanë marrë pjesën nga votimi. Të preferuarit e mi të natës, ka qenë Atalanta dhe Luigino. Me thënë drejtën, unë kam qenë në kontakt me Luigino dhe e pyesja si jeni e tjere tjere. Më thoshtë që, okej, po nuk e prisja t'ishtin ka shmirë. Më ka surprizuar Atalanta e para për përshtrirje në këmbëve që kishtë në tango, që është një ndërgjërat më të vështira që ne kemi mësuar vitin e kaluar. Por që edhe për gjithë grintën edhe pjesën se si... Po, ishte një surpriz. Që ishte surpriz dhe mendoj që ishte më mira natës, që 8 pik për mu. 8 pik për ty, kërë si pedagogët. Si Valbona, pas e bërët ishte Valbona. Kërë si pedagogët, që nuk e japin atët vjetën këshu me i herë, se... Po, jo pra, se do naftosh sërish në oshta në vjetë, do japim pik tjerë. Duhet me urrit pak. Do të shkojmë tek Juliana dhe Dione. Juliana dhe... Njerë i thonë Juliana, njerë i thonë Juliana. Asu nuk e kuptoj asë njerë. Nuk e di, nejse, Juliana, unë i them Gjulli. Gjulli i shumë interesant, kisha shumë pritshmëri. Dhe ndosha nga njerë kur ke shumë pritë shmëri dhe nuk të dela jo që me ndonë, por gjithës i me ndojsh ishte shumë mirë, më përqejo shumë postura e Gjulit, dhe gjithë atitudi, mënyra se si silej në paso doble, që është realisht një ndërkërsimit e mi preferuar edhe unë e kam kërcirë më smiri, kështu që e njofë këtë pjesë. Pak probleme me pjesën posht me trupit me këmbët, që besoj a tha edhe Juria, por që për koreografin e vështirë që ishte shumë e vështirë, me ndoj 7. 7. Do të shkojmë tek një çift tjetër tashmë. Jemi duke në thënë vota. Po, Rojerti me gjithë. Me gjithë respekt një shumë interesant, Enca është shumë balerinë e mirë, edhe më pëlqeu shumë realisht, se nuk e kisha ndjekë më përpara. Rojerti ishte shoqërues, interesant, po ndoshta jo për të vazhduar më te i gara, në shumë mendoj që dërë më të doptit është Rojerti. Okej. Pik, sa pik? Tre. Tre pik? Tre pik. Pra, për momentin, Rojerdi është i renditur i fundit në listën e të gjithë konkuruesve. Irgeni! Irgeni! Surpriza, për këtë poflisja, Irgeni ishte surpriza ime nga meshkujt. Mendoj që realisht është shumë, ka shumë kërcyshmëri brënda vetës. Më pëlqen shumë për gjithë disiplinën, me sa di ka bërë dhe judo, kështu që e kuptoj se dhe unë kisha bërë karate për para, dhe e kuptoj mënyrën se si funksionon, dhe është me levizjet vogla dhe të shpejta. Kështu që më pëlqen shumë i shkonte shumë Charleston, nëse nuk ka bërë. Po, shumë i shkonte, vërtet. Dhe mendoj që ka pëlqen realisht surpriz, dhe ka pëlqen ndërmeshkujt që do vazhdoj më gjatë në kompeticion. Më i mirë apo? Mendoj që është më i mirë se Salsano. Që në finale, Irgeni. Tani nuk mund t'i krasoj se Salsano, okej, për moshën ishte shumë mirë, po... Jo, Irgeni mendoj që është më i kërcyeshëm, është më i zhdërvjellët, kështu që 7 pik. 7 pik. 7 pik, okej. Shkojmë t'i kërraves, Ronaldo. Shkojmë t'i Ronaldo, Sharka dhe Frenki. Mendoj që Ronaldo është më mirë që të vazhdoj të bëj emisionet në top, Shiko, ca gjera ose i kjo se nuk i ke, jo, as më erdi. Jo, është interesant, do më thonë të bënd të qeshës e tjere tjere, po përsaj për këtë kërcimit, më duket që është në të njëti nivel me Rojerdin, kështu që do konkurojnë kokë kush eliminohet i pari.
Okej. Okay. Jo, po... 3 pikë për mua. Po mirë, është edhe fillimi, është edhe puntata e Shiko, parë. Shiko, dakord, është edhe fillimi, po diçka shihet në çështë. Shkëndijen e sheh. Si shef shkëndijen të Irgeni, si shef shkëndijen, po themi, tek Gjuli, tek Fifi, tek Atalanta, do më thonë, ca gjyra shien. Okej, okay. Okay, është interesant për kolor, për emisionin, po kashin. Do të shkojmë tek një çift që mua më ka surprizuar shumë dhe nuk e di pse kur po shikoj performancën u emocionova. Realisht, Sardi Struka dhe Eriza, që në fakt ishte një latine, nuk e di pse pata një lloj emocioni atë. Interesant, Sardi është shumë. Më surprizoi Sardi që doli jashtë atyre kornizave. Po, Sardi është po është t'jep dhe shumë pozitivitet nga ekrani. Përveç tjerave është shumë çuni mirë dhe shumë punëtor me sa kam dëgjuar dhe nga Sardi dhe nga Eriza. Unë me Erisen kam kërcyer vjet një nga puntatat, kështu që mendoj që do t'i bëj goxha punë Sardit. Por duhet parë, nuk ishte më e mira mendoje Sardi. Ndoshta Sardi do ta ketë anën e tij më të fortë tek gjërat më klasike për shkak të posturës që ka, të staturës së tij. Ndoshta tek valsi, tek në gjë pak më. Me se rumba ka pak lëvizje më të tjetër. Po çoj. Okay, sa pik? 5 pik. 5 pik. Okej. Okay. Do të shkojmë tek çifti tjetër, Regjana. Armaldo. Armaldo me Marian. Mariana. Mariana, më fal. Okej. Okay. Edhe Armaldo, kam përshtymin që mundohet... Në garë me ata të dy. Po, mundohet, edhi, thjesht, një sugjerim do kisha për gjithë konkurentët në qovë se po në ndjekin ose do në ndjekin, është realisht t'i lënë pritshmërit publike, jo se unë nuk kam patur pritshmëria, po ti s'ke patur në edicionin tëndë. Po ideja është të pritshmërit publike që unë do fitoj, se unë jam më i mirë, etjerë, mendoj që mund t'i lënë pas spektaklit, dhe ta provojnë me punë atë gjën që din të bëjnë. Kështë, Armaldon e kam ndeshur ja 2-3 herë në disa video, në disa klipet vogla që thotë që unë do fitoj, që unë kam ardhur. Po ti takosh të gjithë në veç. Edhe më vjen çudi në fakt, më vjen shumë çudi. Unë jam më i miri do fitoj. Më vjen shumë çudi sepse vitin e kaluar ne nuk kemi patur asuna Selhajda, as Sara nuk kam dëgjuar, asnjë njerëz nuk kam dëgjuar që të thonin javën e parë që unë jam përfitues. Okej, okay, sigurisht unë brenda vetes e ndjeja që do isha një ndër finalistët, sepse e dija shumë mirë që meshkujt janë pak më të rradhë për të kërcyer, po mendoj që është më mirë që këtë vit dhe e pa shumë në masë këtë gjë që ka një lloj, le të themi, prepotence, jo negative, por një lloj prepotence për të treguar që unë dua të fitoj ose unë jam më i miri. Okej, okay, jam shumë dakord nëse jemi më i miri ta tregosh dha aty dhe kjo e balancon deri diku këtë mendimi. Po nëse realisht nuk je pash në rastin e Armaldos për shembull, mendoj që ishte e dobët si performancë, kështu që 4 pikë. 4 pikë. Vetëm që tani me 4 të fundit u thezi pak më shpejt se edhe 3 minuta jemi transmetim. Po. Do të shkojmë tek çifti i radhës dhe kemi ish partneren e Arditit, Jorën dhe Elvis. Më ka surprizuar, nuk do thoja Jora se Jorën e di shumë mirë çfarë bën, por realisht më ka surprizuar për faktin që pavarësisht që nuk ka partnerin më të fortë në garë, realisht ka bërë një performancë të jashtëzakonshme, sa që i thash, po ti sa gjëra pse si bëje vjet me mua nga këto. Ah, dhe ti jeloz. Edhe më tha, i kam mësuar gjatë këtij viti. Por që janë shumë interesant, Visi është një personazh që do fitoj shumë pikë në publik për shkak të mënyrës se si sillet, varet gjithmonë se si do t'i vishet kostumi i koreografisë, le të themi, sepse ka shumë të bëjë se çfarë personazhi do trajtojë në çdo performancë. Por që mendoj që do shkoj gjatë dhe Visi për shkak të faktit që është shumë interesant për publikun. Kemi parë nga edicionet e tjera që realisht nuk vlen vetëm që të kërcesh më së miri, vlen e gjithë paketa, kështu që Visi është në rastin konkret ajo paketa që ka dhe suport publiku dhe mendoj që do jetë mirë. Por që për performancën e parë, mendoj 5 pikë. Jora, 5. Jora, 10 me ylla, jo 10. Angie dhe Silvester tani. Kujdesi që këto. Silvi ishte shumë, bësa ka. Angie dhe Silvester, qift shumë i kërcyeshëm, të dy shumë të mirë. Angie është, dihet, ka patur eksperienca shumë të gjata në kërcim. Mendoj që duhet të përmirësoj pak mënyrën se si shfaqet në, le themi, në publik, si karakter, dhe kjo ka për të ndihmuar për të qënë një ndër pretendentet kryesore. Pësaj për këtë kërcimit, Angie dihet që kërcen shumë mirë. Okej, okay, sa pik? 7. 7. 7 pik. Do të kalojmë tek çifti tjetër. Dhe Fifi e Graciano bashk. Fifi Graciano, un Fifin kam qenë ndërpara që i kam thënë që mezi pres të shoh sepse e di shumë mirë që kërcen nga Bigu. Është shumë e kërcyeshme le të themi dhe realisht mendoj që këto latinet dhe gjërat që kanë një lloj atitudi i shkojnë shumë. Mm-hmm.
por me sa dëgjova dhe me sa kuptova ka patur edhe një problem me këmbën dhe kjo është dhe arsyeja pse koreografia ndoshta nuk ishte në nivelet e saj maksimale, po mendoj që Fifi ka përqen një ndër surprizat e këtij edicioni, kështu që për kërcimin e parë 7. 7 pikë, mirë. Nuk u kurseve, shumë shumë mirë. Kemi edhe një çift tjetër. Ina dhe Eldjon. Kemi edhe një tjetër akoma që se kemi. Ina interesante me tokën, ka partner shumë të mirë, por prisja pak më shumë, me thënë të drejtën. Kështu që do të doja ta shihja në kërcimin e radhës për të më tepër, për të parin 5 pikë. Okej. Okej. Dhe kemi edhe Sarën. Sara dhe Erindi. Ah, Sara dhe Erindi, falë se u bëra blackout. Sara dhe Erindi, valë si interesant, për vetë faktin që Sara është më ndryshe nga përmasa trupore nga të tjerët, kjo nuk do të thotë që është më e dobët apo më e mirë, por që e ka pak më të vështirë për të bërë disa lëvizje që tjerët mund t'i bëjnë më thjesht. Dhe për kurajën dhe guximin, mendoj që ishte një performancë hapse e kënaqshme, kështu që 6 pikë për Sarën. Ishte një performancë shumë e mirë, kënaqshme 6 pikë. Një pyetje flash. Ose teti dha më ta lartë, kështu që normal. Një pyetje flash. Kemi parë që në Big Brother rikthehen her pas her VIP-at. Ti do riktheshe? Në këtë moment jo. Në një moment të dytë, nëse do ishte le të themi një farë reunioni, që do vinë, do ishte një edicion vetëm me rikthim banorësh, po. Po nëse është banor të ri plus, jo. Jo, nuk do ta bëj. Okej, ta ke parasysh. Ona iku koha, kishim shumë gjëra për të folur prapë, po nuk e di domethënë. Ti ke një vibe jashtëzakonisht shumë mirë. Faleminderit shumë që u zgjove me ne. Vetëm me dorë gjumë ja dole që vjen. Shumë faleminderit. Është kënaqësi se u pa kopa dal në ekran dhe nuk do dal për çka kohë të tjera, kështu që po faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Vetëm me festivalin se merr pjesë, sepse jam një fitore. Po se, a di si shpuna? Po që i shkon skena e Eurovisionit? I shkon pa tjetër se me ato performansa që bën, kështë mos i shkoj. Po ato këngët hite që bën. Që që i ka të gjithë elementët. Marka thënë që kam një këngë super hit bomb, nuk e dita një presë. Sa po të mbarojmë, do të apër kërë. Faleminderit. Faleminderit jo, klasi. Publicitet, do rikthehemi vetëm pas pak, kemi prapë, mos u ndani nga ne.